Në këto momente do të shkojmë në Vlorë, atje na pret gazetari Mikel Marsi. Përshëndetje Mikel. Të përshëndes Fiori. Atëherë kemi qenë bashkë edhe një ditë më parë, kemi folur për një zjarr të fuqishëm në Nart ku janë shkrumbuar disa biznese për fat të keq, nuk ka të lënduar në jetë njerëzish, por gjithsesi nuk ka dëme, pra. Por gjithsesi ka ndalë detaje të reja. Zjarri ka qenë i qëllimshëm në biznesin ku ka rënë fillimisht. Ka qenë ish bashkëshorti i pronares së biznesit, ai që i ka vënë zjarrin. Do doja detaje. Po, Fiori. Atëherë ditën e djeshme raportuan për shkaqet e zjarrit, të cilat sipas policisë ishin shkaqet e zjarrit ishin të dyshuara nga një shkëndijë elektrike pikërisht në zonën ku ndodhemi aktualisht, në lokalin e zonjës Bruna Xhamaxha. Në fakt, duke kryer edhe kamerat e sigurisë, policia ditën e djeshme ka parë që një person i cili ishte bashkëshorti i zonjës, pra Jani Xhamaxha, 50 vjeç, i cili pasi ka hyrë në ambientet e barit që ndodhet pas me dhe pikërisht dy qepenat aty, i ka vendosur flakën brenda barit e më pas pasi ka ulur qepenat është larguar për t'u kapur më vonë nga policia, pasi e cila ka qyrur kamerat e një biznesi këtu pranë. Menjëherë gati 5 minuta, as 5 minuta e gjithë kjo mapo e vjetër që mund të themi, të cilat kishte dhe magazina apo dhe bizneset të tjera, është krumbuar totalisht pra brenda 5 minutave. Në fakt, një pronar ose më saktë një banor i zonës i cili e përdorte si magazin një nga këto mjedise, shpreh se në mjediset ose në ambientet brenda magazinës ishin gati 100.000 euro, është djegur një makinë tip Mercedes, por edhe një motor, por edhe pajisja apo sende orendisht të pjaket të cilat i mbante në magazin. Në fakt, Fiori, ne raportuam dje si një zjarë ose shkëndi e cila kishë ardhur nga lokali i cili më pas u shpërnda në gjithë këtë godin. Por duke qyrur kamerat e një biznesi këtu pranë, policia ka vëretur se personi i cili ka vendosur flakën ish bashkëshorti i punonjës ose më saktë i pronares, e cila e përdorte të barin. Po, edhe ndërkohë Jani Xhamaxha, 50 vjeç, është vënë në pranga nga policia dhe është duke u marrë në pyetje në ambientet e drejtorisë së policisë Vlorë, ndërkohë që lokalet rreth e përqark janë shkrumbuar totalisht edhe nuk ka ngelur as edhe një gjë që nga qepenat, banakët apo makinat apo dhe frigoriferët, të cilat shërbenin gjatë sezonit në këtë pranë qendrën e fshatit Nart ku ndodhemi aktualisht. Si është situata e zjarreve në Vlorë? Ka problematika tjera? Po, ka vatra të reja? Situatë? Po. Një zjarr është vërejtur ditën e djeshme rreth mes ditës, pra rreth orës 17 mes ditë, për gjatë autostradës Levan-Vlorë, por me njerë zjarë fiksa ka shkuar duke e shuar të fatër zjarëi, e cila nuk si dhe problematik, po ishen vetëm disa shkure të cilat ishin për gjartë të lagunës e nartës, mund të themi, dhe autostradës, por nuk ka sjell probleme. Deri në këto momente, zjarë fiksit e Vlorës janë në gatshmëri, nuk kam pasur situata të vështira për të ndërhyrë, por shpresojmë që edhe në vijimësi, sa do që janë temperaturat shumë të larta, mos të ketë situata zjarës. Pasi si që dhjetë gjithmonë që të rreth i Vlorës, ka pasur situata shumë të vështira nga zjarët, si që raportuam... Edhe në këto temperatura ekstreme, po. Zona aktualisht. Mikel, të falenderoj shumë për të gjitha... Të falenderoj shumë për gjitha detajet që ndave me ne, punë të mbarë. Po. Do të kalojmë një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.